qesta. Do i tim, nuk e qështë më kërkom. Nuk do i thirje në pishin. Nuk e s'jeme. Hajde bishë. Majes. Eglas. Çfarë bën? Eglas. Eglas. Stop. Stop. Eglas. Stop. Mos të pierdë në gojë unë, mos i thuaj ato. Who the f*** she think she is? Për gjithë mundu të ndodhë të diçka. Mos Eglas. Po, faleminderit. Po ti vazhdon ti. Liderin. Bëpani që atë doni. Zotit të rujt. Po me letë më rujt, zotit karmi, dërë tashti se s'ke rujt ti. Hiri për të shatë. Ja u shifë shafa milën. Se brabi me u. Po mos po të kapa o seriosisht, pasës do t'gjene qipe kokë e në flakë. Po të bako. Marru ma pose, më duhe një letër. Ma në gjekë pa besi në të atrekojmë. Nuk bëndon të akëtë. Do të apirë sot. Do të apirë sot. Do të apirë sot. Je një port me rigoni, je një fytyre salduar me sëpërt s'ka majdanozi. Me njerës që janë budale, s'ka më nerva. O, zot në rruj, o, zot në rruj. Ka shkisha.